fillim s'është që kom dashtë edhe qaqë për marrë në këtë shkollë, se të qysh, kër e mendon që është kolegjë edhe nuk është dëshira qaqë e madhe për mundohë për shoqisë që ke pasë në shkollë fillore, po kanë insistu prindë edhe për të arsye tash kom fillu me mësime këtu në kolegjë. Sa i përket me e, une edhe vetë më shumë ka qenë që une vetë shumë kam dashtë me ardhë në këtë shkollë, kam pasë edhe vlovin, matë malë që është ardhë prej vitit parë, edhe u kanë edhe pak prindri që më kanë shty me ardhë këtu, po më shumë jam kanë une ajo që kam me dosë me ardhë, edhe fillimi u kanë shumë i fështirë, ka pasë shumë herë ku edhe kam kajtë në ardhë mësimit, për shkak se jam konë konviktore, dhe më në konë hera parë që jam largu prej familjes. Unë jam bërë pjesë e bërëllës në të thëtë prej klasës 10. Në fillim ka qenë gjithë në ndryshe, jam su me një rutinë krejtë në ndryshe, këtu ndryshimet më bëndë është nuk ka post, po vetë ajo angazhimi ma i madhë, ma ndi përkushtimi ma i madhë dhe i punës, cilën tash edhe jemi duke për fillë në fakultet. Mirë po, adaptimi ka qenë shumë i shpejt, edhe ndoshta kur ka ardhë veç fundi, o kur në momenti ma i kesh për neve, se sa kemi fillu mu adaptu i ardhë fundi. Pranimi në këtë shkollën patë gëzu te për shumë, është diçka që e patë adashtë për shumë kohësh. Adaptimi ka qenë pak i fështirë në fillim, si do më dhe mujtë e parë, ishke një shoqnisë dhe kisha njoftë, arsimtarë që nuk i kisha njoftë, si kisha pa asë njëherë. Mirë po, kam pas cilë e shumë të mira, edhe kështu më kanë bu më një shumë mirë me ta. Pri shmërit i kanë arritë, krejtë që ka kom dashtë pri kësa shkolla jam të arritë edhe jam të e marrë zëdit e ma shumë. Më ka duku shumë mirë, më ka marrë dhe për të po më ka pëlqyër shumë. Më ka luar mirë me shokët, më ka mërzitur, fillën nuk i njoja të gjithë. Fillën të njoshim, pasaj të njësme të kemi filluar, me në gjesë kemi filluar të ljumë në topë. Më më pëlqenë, më pëlqenë shumë futbolli, më të imi përpëruar Steven Gerrard, më pëlqenë të luaj shumë. Përshëndetje, unë jam konë konviktor i gjimnazit Loyola për 3 vite. Unë jam maturante në gjimnazin Loyola, në këtu në Prizren. Jam në vitin e 3 këtu, pra kam marrë me klasa 10. Gjimnazi Loyola më kanë ndihmuar shumë për të ardhmen time. Me të vërtet, asë une nuk kam pas kur plan me ardhë në këtë shkollë, ka qenë diçka që ka ndodhë spontanisht. Kam dëgju gjithë në shkollë që shoqet e shokë të folë për këtë kolegjë, për shkollë që është shumë shkollë prestigjioze, po pas lutjeve shumë që shoqnisë edhe une e kom arrit me bindë babin që më ardhë edhe une në këtë shkollë. Ne vendosim që të ishim pjesë e saj, sepse në kështë shtyrë mendimi i suksesit të nëzënzve që dilin nga kjo shkollë. Më kam dëshysh si ka pas emocione. Gjithashtu, jeta në konvekt më pëlqen, edhe pse ka shumë rregulla dhe është pak sa e vështirë, mirë po me gjithatë është i mirë. Kështë ta është jam e doftuar dhe edhe po të më vire rrasit e shkën shkollë tjetër nuk do të pranoja. Jam mësuar që të jetoj vetëm pa prind, jam mësuar që të traktoj vetit një orë të përgjithshëm, edhe jam mësuar që të kujdesem vetë për vetën time. Përvoja ime më e veçantë është kur kam dalur në amfiteatër në praninë e shumë nxënësve të shkollës dhe kam marrur librin si shpërblim për sjellje dhe sukses të shkëlqyeshëm. Mas 7 viteve që jam nxënëse e kësaj shkolle, e kam vërtetë që atëherë prindërit e mi kanë pasur shumë drejtë që kanë thonë. Se shkolla Loyola ka qenë një ndihmë shumë e madhe për mu, për mu zhvillu edhe mu bë kjo që jam tash. Loyola për mu kalon në përshtypje shumë të mirë edhe më ka ndihmu shumë për të ardhmen time që e kam tash. Unë vazhdoj studimet në Universitetin e Biznesit dhe Teknologjisë në Prishtinë dhe gjithashtu më kalon në përvoja të mira që janë dhe të paharura, mund të themi, gjatë të kohës kam qëndruar në konvikt, mund të ceki mbrëmjet e konviktit, kur bënim aktivitetet të ndryshme sportive, me shoqnin që kam pasur, shoqni
shumë të mirë. Me gjithë këto, gjithashtu edhe shkolla, profesorët kanë qenë në nivel për mendimin tim. Unë për momentin studioj mjekësi të përgjithshme dhe Loyola ka pasur një shtytje të jetë të madhe për mua në profesionin cilin e kam zgjedhur. Ndoshta përkushtimi i madh ndaj lëndëve shkencore ka bërë që të më ndihmoj të jetë në marrjen e mjekësisë. Më kërë shumë mirë që këtu po mujtë me shfaqe dhe talentin të em, i cilë është valzimi e diçka që më flenë zemër. Më ka jam një mundësi, këtu ku më ushtru, dhe me thonë, 2 muj për para koncerteve. Kemi ushtru, jemi mbledh, kemi bo prova dhe në funde kemi shfaqë krejt që ato që ka kemi punu. Edhe po më pëlqen që nëse ki diçka atribut për me japë këtu, e ki dyrtë në hapuna edhe mund është qka të kinë zemër me shfaqe dhe që kjo po më pëlqen që po mujtë me japë këtu. Përvoja në Gjermani ka qenë shumë përvoj interesante dhe e mirë. Na ka dhe mundësia me vizitu vene që si kemi pa më herët dhe me dalë jashtë Kosovës. Sidomos kemi bo projekte me nxënësit e Gjermana tje që janë kanë. Edhe na ka ndihmu shumë për me përvecu gjuhën Gjermane dhe me mujtë me folë ma mirë. Edhe aji që janë na ka ndihmu që kur të kthejemi prapë këto, me mujtë me arritë me marë diplomën e gjuhës Gjermane. Dhe më thanë ka shërby si ndim për gjuhën Gjermane që e flasim edhe në shkrim gjithashtu me projekte që kemi bërë me ta. Në përgjithësi shkolla ka qenë shumë e mirë dhe është një përvoj shumë e mirë e jetës tem, veç që gjithmonë ka me mitë menë dhe s'më ka përqy asë njënë këtë shkolla është majtë jam si bëndit e në shtunë. Fejtë e në shkollë për pasë, në pasë edhe për vërështim, për ike nga konfliktit, notën, edhe me disa lutje me kërkesa. Dhe kanë këthy se kemi qenë shumë tri dhe normal, gjëhiri ka bërë. Përvoj tjetër ka qenë udhëtimi kërë kemi bo ndërës në klasën 11. Në është përvoj e paharuar që më kujtohet, thuj se gjdo përshim që shkoj, më kujtohet e kohë që kemi kalu me Shoshni. Pastaj Bulgaria, edhe jo kënë përvoj e paharuar, në dhëmë 4 shkollës me Shoshni. Kjo është sola që ne ti mësojnë qdo dit vinja këtu i bojnë atë tyra, ta mon për vend dhe është bojnë mësaj. Shpesha edhe në tabelë, në shokë ose në edukatorët në ndemojnë me në kuptu dhe tyrat e ndryshme. Shkolla e mesme është një përvoja matë mija e cora dhe përvjen mirë që e kom kalun këtë shkolla me që shëshni. Edhe insistimi i prindve okon i drejtë edhe përvjen mirë që i kom gjithu ata. Edhe gjitho herë kur ka pas ku profesori kur ka thonë detyr shtëpije edhe mu vetëm fjalla shpi më ka qitë me kajtë edhe shumë herë profesorat më kanë zerë jashtë, kanë bisedu me mu, kanë thonë që kam u bo ma letë edhe faktus që u bo ma letë tash mas 7 vjetëve po e se as nuk e ndjej heq mungesin e prindve edhe të familjes për shkak se kam kryu këtu një rrëth qaq ngusht si familje. Po thoj se gjysa e ditës nga ka kalu bashkë me njëri tjetërën, edhe 7 vite me kalu me një njëri, do me thonë shumë, edhe shumë lidhë njerëzit me njëri tjetërën kur të kalujnë 7 vite. Loyola nga ka një mu për shumë sene, sidomos për me zhjetë profesionin për të ardhme, që në Loyola për jipë të shante që me studiu do me thonë në Gjermani, po vinë firmat prej Gjermanis, po të japin në shante për me studiu jashtë. Kjo ka ndodhë dhe të na dyjat, na ka nërthë, intervjistë kemi shku dhe jemi pranu për një praktik dyjavore. Unë në lëmin e inxinjerisë, kurse Anita në lëmin e ekonomisë, do me thanë si bankjere. Edhe shka nga me të këtë fund është mramja maturës. Në mramja maturës jemi të shpresu krejt që kemi me kalu sa ma mirë dhe jemi të mundu që me organizu atë mëromi me u bo e paharrushme dhe shpresoj që kemi me kalu shumë mirë dhe kaq.